Prej ditës çmimi i bukës është rritur në të gjithë Shqipërinë, ndërkohë që autoritetet qeveritare nuk kanë ndërmarrë ende asnjë mas për të zbutur efektet, sidomos për familjet e nevojë dhe pensionistët. Në korrik të 2020-s, autoriteti i konkurrencës shkreu një hetim të thelluar mbi kompanitë kryesore të importit të grurit, si edhe importit, prodhimi dhe tregtimit të miellit Agroblend SHPK, Miell Tirana SHA, Bloja SHA, Atlas SHA dhe Atlas Miell SHPK. Trupa e konkurencës brenda kompetencave të saj ligjore kërkojnë nga 5 shoqëri që të mos saktojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë ose të tërthort çmimet e blerjes ose të shitjes apo çdo kusht tjetër tregtimi. Të mos kufizojnë ose kontrollojnë prodhimin, tregjet, zhvillimin teknik ose investimet dhe të mos ndajnë tregjet ose burimet e furnizimit. Megjithatë, ndërhyrja e autoritetit të konkurencës nuk pengoi rritjen e çmimit të miellit dhe rritjes edhe të bukës.